الركن الثاني من أركان الإسلام الصلاة. Shtylla e dytë prej shtyllave të Islamit është namazi. Naam. As-sala labud an na'rif anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam lam yaqul anna ar-rukn ath-thani as-sala. Qal iqama as-sala. Ma al-farq? Pra, duhet patjetër të adim realitetin e namazit. Në dëshmin ose në transmetimin që tregon shtyllat e Islamit nuk ka ardhur që ta falim namazin, mirë po ka ardh i ka me të sële, ngritja namazin, qëfar në nënkupta në kjerë? Leannu labud an ju salli as-sala, sahiha, tamme, bëshurotiha, wa arkaniha, wa gjibatiha, wa mukamilatë as-sunan, wa la jatib mubtil, mubtilat as-sahat të të kun as-sala qaime, mustaqime, al vajhën lëdhi amar Allah. Pra, ngritja namazit nënkuptan që të bëhet me gjitha kushtet, me kushtet, me shtyllat e saj, me plëtsimet e saj dhe të largohen pengesat në mënyrë që të arri efektin e saj. Le në qatë ju salli insan bila u dhu, fa salatu batële, qatë ju kullin në hu salla, lakin ma qama s-salla, qatë ju salli fi aljom kamila, rakatej, wa kullin në sallajti, në kull ma qamte s-salla, lë në salavat e mëfruza, fi aljom e lejla, khamë salavat. A i mund të thëtë që une jam falur, për ndështë ashtë falur pa marur abdes, pa marur pas stërtin, atire kjo namaz nuk është i vërtet, nuk është i pranuar, ose si që është rasti me disa që falin vetëm dy rekatën e dit, kjo nuk është namaz në regull, nuk e kanë grit namazin, nga se namazi obliguar është 5 herë në dit. Na, salat e fajr, rakatejn, namazi i mëngjesit ose i sabajt dy rekatën, vë dhëhr, 4 rekatën, namazi drejkës 4 rekatë, wal asr kadhalik 4 rekatë, namazi këndis 4 rekatë, wal maghrib 3 rekatë, akshami 3 rekatë, wal isha 4 rekatë, dhe namazi jatsis 4 rekatë. Fi s-sefar, as-salat rubaia të kun thunaia, al-dhuhr, wal asr, wal isha të salla rekatejn. Në gjatë ultimit, namazet që janë me 4 rekate, bëhen 2 rekate. Pra, kjo është një letësim që ka arën fëja me të. Naam, idhen, arrukën e thani me arrukën e islam, i kamë s-sala, lës-sala. Pra, shtylla e dytë, prej shtylla të islam, është në gritja namaz, e jo thjeshtë kryer e ati. Jajib, anë të adda gjema'a, menër rëgjallë al-baligin, fil mesajit, vëllahu alam. Është detyrushme që namazi, e pas namazet të falen në vendet ku të bëhen musliman, pra në xhamia, për atë i cili është i rritur dhe është mashkull. Allahu e din më së miri.